Skënderbeu, zyrt Arizona, frimin e parë në merkaton e verës, bëhet fjalë për mbrojtësinë e majt korçar, Klevis Shaqe, I cili ka firmosur një kontratë 2-vjeçare me klubin Bardhekuq. Një afrim ky I paralajmëruar më herët nga televizioni Sot Shtat që në kohën kur me spalve filluan kontaktet e para. Pas mbylljes aventurës të Tomori në kategorinë e parë, 23-vjeçari Shaqe ka vendosur të vijojë karrierën në vendlindje, pikërisht aty ku ka dalë si lojtar. Më parë I ka luajtur edhe tek Besa, Pogradecë e Turbina dhe gjithashtu një periudhë të shkurtër edhe me Drenicën në Kosovë. Me afrimin e Shaqes, Korçari plotësoi një hapësirë të rëndësishme në linjën e majt. Ndërkohë, është konfirmuar edhe rinovimi me portierin Hertis Aliu edhe për sezonin e ri. Pas përfundimit të kontratës me Librazhdasin, klubi e ka përtuar dhe si të jap besim edhe për një tjetër sezon. Tre lojtarë deri më tani mund të quhen largime zyrtare të Korçarët, bëhet fjalë për Shkëlzen Ruçin, Wendy Veçajn dhe Dritmir Becin. Në Korçë janë edhe 4 futbollistë të tjerë që janë me kontratë të përfunduar: Olkion Rapa, Agnaldo Moraesh, Hector Idrizaj dhe Abdul Temitope.